Do t'i themi mirëmëngjes, një personazh i veçantë vjen për herë të parë në studion ton, vjen për të tretën herë në Shqipëri, quhet Boris Dittrich. Mirëmëngjes dhe mirëserdhe. Mirëmëngjes, kënaqësi që je sot me ne. Good morning. Por kush është Boris Dittrich? Well, to make it very short, because I have a long life behind me. Pra, për ta bërë më të shkurtër, unë punoj për të drejtat e njerëzit, jam një aktivist. Pra në fushën e të drejtave të LGBT-s dhe udhëtoj në botë për të mbrojtur të drejtat e komunitetit LGBT dhe kundër diskriminimit të tyre. Përpara se të bashkoja dhe të isha një aktivist i LGBT-s, isha dhe një deputet në Parlamentin e Hollandës për 12 vjet. Ishte më mirë në politikë apo jashtë saj? Well, actually, when you are a member of parliament in one country, kur je një deputet në Holland, je më shumë i fokusuar lokalisht, po kur je në organizatën të drejtave të njerëzit, je më universal. A je ndër aktivistët më të njohur ndoshta për mbrojtjen e komunitetit LGBTI në Europë, por jo vetëm, për të mos thënë në botë. Si është situata në Shqipëri? Ti e njeh situatën, e njeh komunitetin këtu. Vjen për të ngritur zërin bashkë me ta. Si është situata në Shqipëri, në këtij komuniteti? Well, this is my third visit. Kjo është vizita ime e tretë në Shqipëri. Erdha 10 vjet më parë dhe 5 vjet më parë dhe kjo është hera ime e tretë. Dhe shoh progres për njerëzit e LGBT-s se sa ishte 10 vjet më parë. So the situation is improving. Situata po përmirësohet, ka dhe legjislacion dhe ligje që janë kundër diskriminimit të këtij komuniteti. Por në anën tjetër, shumë duhet për të bërë akoma. Është gjithmonë kjo pyetja që është ligji në letër apo është edhe një realitet i cili është i prekshëm për njerëzit. Pra ka përherë një ndryshim midis ligjeve në letër dhe realitetit. Pra mendoj që në Shqipëri është shumë e rëndësishme që ato të mbyllin këtë diferencë që ekziston midis realitetit dhe ligjeve dhe duhet i bëjnë dhe duhet të kuptojmë që njerëzit e komunitetit LGBT janë si të gjithë njerëzit e tjerë dhe duhet të trajtohen pa asnjë diskriminim. Cila është ndihma që ju i jepni për komunitetin këtu në Shqipëri? Cili ishte qëllimi i vizitës kësaj here? Çfarë realizuat, çfarë arritët? Yes. Well, the LGBTI community and the activists in Albania are very active. And they contact members of parliament. Ato kanë kontaktuar gjithashtu dhe deputet, por dhe njerëz të qeverisë në lidhje për të arritur ato të drejtat që të gjitha duhet i kenë. Unë reprezentoj organizatën e drejtave të njerëzit dhe iniciativat e tyre. Dhe kam pas disa takime me njerëz të parlamentit, me ministren e shëndetësisë, me ministren e arsimit, me kryetarin e Bashkisë së Tiranës. Dhe mund ta suportoj agjendën që këto komunitete kanë në Shqipëri. Dua t'ju jap një shembull konkret. Vizitova strehen që është e komunitetit LGBT, pra të rinj që jetojnë aty dhe që nuk janë pranuar nga familja e tyre dhe nuk shkojnë dot as në shkollë për shkak të bulizmit që ndodh nëpër shkolla. Dhe nuk kanë një vend për të jetuar dhe shkojnë tek streha e LGBT-s. Kurse punojësit e kësaj strehe mundohen që ti kthejnë sërish në shoqëri. Pata një bashkëbisedim me kryetarin e Bashkisë së Tiranës, i cili premtoi që
do të mbështeste financiarisht strehën e LGBT-s. Dhe ndihma konkrete që Human Rights Watch jep për këtë komunitet në Shqipëri është thjesht lobimi apo ka dhe ndihmë konkrete, në rastet më ekstreme edhe të largohet për shembull nga Shqipëria nëse ka raste të tilla. Një person. Ka dy mënyra për ta ndihmuar këtë komunitet në Shqipëri. E para është kur kemi pasur bashkëbisedime me ministra dhe me deputet të parlamentit. Kemi folur për agjendën që ato kanë për komunitetin LGBT, por në nivel internacional më të lartë, organizata e të drejtave njerëzit punon së bashku me Kombet e Bashkuara, në New York, në Gjenevë të Zvicrës, dhe aty mund të flasim për Shqipërinë, dhe mund të themi që e kemi vizituar Shqipërinë dhe mund të japim feedbackun ton, dhe çfarë duhet akoma për të përmirësuar në Shqipëri. Pra mund të informojmë pjesën tjetër të botës për situacionin që ndodhet në Shqipëri përsa i përket të drejtave të LGBT-s. Ka një paralajmërim që nëse ne duam të hyjmë të integrohemi në Bashkimin Evropian, duhet të garantojmë të drejtat e komunitetit. Mendoni se është një mjet i mirë presioni për politikën? Yes, well, for the European Union countries, it's very Për vendet e important Bashkimit Evropian, është shumë e rëndësishme që një vend i cili do të bashkohet në Bashkimin Evropian të ketë arritur një nivel të drejtave të njerëzit që është i pakthyeshëm, nuk mund të kthehet mbrapsht. Një nga kriteret është sepse njerëzit e komunitetit LGBT duhet të trajtohen të gjithë njësoj pas një lloj diskriminimi. Ky nuk është thjesht ligj në letër, por duhet jetë dhe mentalitet i njerëzve. Pra që do të thotë në edukim, por dhe në punën tuaj si gazetar, është e rëndësishme që t'i tregojmë publikut që gejt, lesbianët, transgjinorët, mund t'jetë fëmia juaj, mund t'jetë fëmijë juaj, mund t'jetë dhe kolegu juaj. Pra komuniteti LGBT është pjesë e shoqërisë. Dhe kjo është diçka që në Shqipëri duhet të kuptohet nga publiku i gjerë. Edhe shumë kush mund të thotë, po shiko se Shqipëria nuk është Hollanda, Shqipëria është një vend patriarkal, është një vend me një mentalitet ndryshe nga Hollanda. Kjo si duhet thyer? Well, interestingly enough, when we talk about the rights of LGBTI Është interesante kur flasim për të drejtat e komunitetit LGBT, ne nuk flasim për Hollandën apo për me që vini ju nga Hollanda. I come from the Netherlands, that's where I Unë was vi nga a member of Hollanda, Parliament. aty kam qenë dhe deputet, But we talk about universal por ne po rights. flasim për të drejta universale. So Article 1 of the Pra Universal artikulli 1 Declaration of Human Rights I deklaratës së të drejtave të njerëzit thotë that everybody in the world se çdo person is born në botë free and equal është- and is entitled ka to the lindur same rights. I lirë dhe I barabartë me të gjithë të tjerë dhe në këtë mënyrë ka të gjithë të drejta si të So when we tjerë. talk about human rights, we talk about the Pra kur rights flasim of për të everybody, drejtat e njerëzit, ne including flasim për të drejtat e çdo LGBTI. personi, duke përfshirë dhe komunitetin LGBT. Ashtu sikur se ju thatë, ka nevojë që të punohet në disa drejtime, por çfarë duhet përmirësuar urgjentisht për të garantuar të drejtat e këtij komuniteti në këndvështrimin Thjesht tuaj? zbatim ligjesh apo duhen hartuar ligje? Duhen përmirësuar edhe ligjet. Actually both. It's Në fakt janë të dyja opsionet. For instance, what the community says, there are couples in Çfarë komuniteti Albania ka living thënë, together tregon se for janë years çifte and në Shqipëri years, që kanë jetuar së bashku për vite but të they tëra, are still not protected by the por law. nuk janë të mbrojtura nga ligji. So what we need in Albania, for instance, is a law Pra në on Shqipëri registered duhet një partnership. ligj për partneritetet të regjistruara. And that law has been drawn, but it's not Ky ligj është adopted draftuar, by Parliament. por nuk është miratuar akoma nga parlamenti. So that would be one initiative. Kjo do ishte a new iniciativa law e parë, pra on një ligj registered I ri. partnership. But on the other hand, there is a national action Në anën plan, tjetër është një plan kombëtar I and veprimit that has been
drafted by the LGBT I cili është draftuar nga komuniteti LGBT në Shqipëri dhe tregon masat që duhen marrë, por duhet mbështetje financiare për të implementuar këto masa. So what is important to see is that politicians will also Çfarë është e rëndësishme është sepse politikanët duhet të japin mbështetje financiare për të mbështetur këto masa. Ju përmendët pak më lart që keni pasur takime me disa personalitetet politikës në Shqipëri. Konstatoni dashamirësi gjatë takimeve me ta, si ju duken? Well, what I like about Albania is that people are very open. Njerëzit janë mendje e hapur për të diskutuar këto çështje. And Albania is interestingly enough is member of the Equal Rights Coalition. Pra Shqipëria është pjesë e kësaj koalicionit të drejtave të barabarta. Është një grup vendesh prej 35 vendesh në botë që duan të përmirësojnë situacionin e këtyre komunitetit LGBT. Ajo çfarë vura re kur fola me ministrat dhe me kryetarin e bashkisë si dhe me deputetët është sepse ato duhet të mësojnë praktikat më të mira nga vendet e tjera dhe gjithashtu duan t'i tregojnë dhe shembullin e Shqipërisë vendeve të tjera. So this Equal Rights Coalition is a very interesting group of Pra ky grup koalicioni të drejtave të barabarta është një grup shumë interesant. Pra njerëzit nuk është thjesht duhet të krijojnë gjëra të reja, por thjesht mund të kopjojnë praktikat më të mira nga vendet më të zhvilluara. Ju flisni si aktivisti i drejtave të njerëzit, po natyrisht nuk mund të harroni edhe karrierën tuaj si politikan. Në këtë këndvështrimin tjetër, sa afër dhe sa larg është ndaj Bashkimit Evropian Shqipëria në këndvështrimin tuaj? Well, as a politician, I would say it's not only ticking the box with legislation. Pra si politikan, më duhet të them që jo vetëm po bëhet legjislacioni, por a janë njerëzit qytetarët e Shqipërisë gati për të bashkuar me Bashkimin Evropian. And that's also a matter of mentality. So, for instance, pra është dhe pjesë e mentalitetit. Për shembull, për vendet e tjera të Bashkimit Evropian është e rëndësishme që një vend si Shqipëria duhet të luftoj korrupsionin, për shembull. And I do believe there are still some measures to be taken here in Albania. Duhen të merren disa masa në Shqipëri për të kaluar korrupsionin. Pra vendet e Bashkimit Evropian janë duke parë Shqipërinë dhe duke shikuar se çfarë progresi po bën Shqipëria. Po natyrisht edhe në aspektin e LGBTI-ve duhet të garantohen të drejtat. Jo vetëm në këtë krahun tjetër, por edhe në këtë anën tjetër. Of course. Yes, we've been talking about that earlier. Patjetër. So, yeah, there are several topics that need to be addressed. Janë disa tema të cilat duhen zgjidhur në këtë vend. Dhe në raportet vjetore të Bashkimit Evropian do shohim se cili do jetë progresi në Shqipëri. Pra dhe familja europiane do ta mikpriste Shqipërinë në Bashkimin Evropian, por kjo do të priste disa. Ju tha që keni ardhur në Shqipëri për herë të parë para 10 vjetësh, vizitën e dytë e keni pasur para 5 vjetësh. Nëse do të mendojmë që pas 5 vjetësh do të vini në Shqipëri, çfarë do doni të shihni të ndryshe apo të ishte realizuar? Well, what I would like to see is when I talk to people in Albania. Ajo çfarë do më pëlqente të shija, parents of LGBT people, for instance, that they për shembull, kur të flas me njerëz, me prindër të komunitetit LGBT, të më thonë që vajza dhe djali i tyre janë akoma vajza dhe djali i tyre, dhe pse mund të kenë orientim seksual të ndryshëm. Jo vetëm ti tolerojnë se është vajza e djalit të tyre, por dhe ti pranojnë në familje. That would be really an improvement because it all starts at home in the family. Gjithçka fillon në familje, në shtëpi, në shkollë dhe në vendin e punës gjithashtu. What I would love to see is that employers will
Ajo çfarë do më pëlqente dhe dëshira është që punëdhënësit ti punësojnë këto njerëz të komunitetit të LGBT si punonjësit e tyre. Kam vizituar grupin Headhunter dhe ato janë duke punuar shumë për t'i bindur punëdhënësit e tjerë në Shqipëri që t'i punësojnë njerëzit e komunitetit LGBT. Pasi ato janë të talentuar dhe krijues, pra do ishin punonjës shumë të mirë. Ne ju falenderojmë dhe durojmë punë të mbarë në punën tënde që nuk është e lehtë, nuk udhëton vetëm në Shqipëri, por udhëton në gjithë botën në emër të Human Rights Watch. Do të ndalemi në pak reklam dhe do të themi sërish në studio me të tjera tema.